Fifi ka bërë së fundmi dhe një dedikim romantik në rrjetet sociale për të dashurin e saj, teksa I koment ka acaruar Jacqueline Lekatarin. Lekatari tha se u ndjen e veritur nga postimi I këngëtares. Mirëmëngjes Fifi, unë jam Jacqueline Lekatari, jam gazetari dhe sot u zgjova e veritur nga deklaratat e tua. Mua nuk më intereson shumë se çfarë bën ti në jetën tënde, me sa njerëz ke kryer marrëdhënie. Ajo që mua më intereson është ja audiencën dhe hapësirën tënde ta përdorësh për mirë, jo ta përdorësh duke I mësuar vajzave të vogla që ato do të ruajnë veten për një person. Nëse ti do ta ruash veten për një person, sepse mendon që vlerën ty ta jep ai person, bën mirë ta mbash për vete dhe jo të promovosh budalloqe të tilla. U zgjova dje në mëngjes me Harry Styles, që ndihmonte një ndjekësin e tij që të bënte coming out. Sot zgjova me Fifin, e cila na tregon që duhet ta ruajmë veten për një burr. Shprehet ajo. Mirë po ka ardhur dhe reagimi I Fifit, e cila e ka publikuar një thënie në Insta Story. Bletet nuk humbasin kohën e tyre duke I shpërguar mizave, sepse nektari është më I mirë se... Jo vetëm kaq, pasi edhe Jacqueline ka bërë një reagim. Ajo cilëson Fifin si këngëtare të lavaje dhe më pas shkruan. Të pusë thagëm,